Kryetari Skënderaj Sami Lushtaku nga gjykata themelore e Mitrovicës është dënuar me 12 vjet burg për vrasje të kryer gjatë vitit 1998, ndërsa Sulejman Selimi me 6 vjet për keqtrajtim të civilëve gjatë luftës. Lushtaku e Selimi janë dënuar edhe me nga 1200 euro për shpenzime të gjykatës, ndërsa Sabit Geci, Jahir Demaku, Avni Zabeli, Ismet Haxha dhe Sahit Jashari janë liruar. Gjyqtari Darios Sielicki pas shpalljes së vendimit të gjykatës themelore të Mitrovicës e arsytoi këtë vendim. Ai tha se dëshmitë e dëshmitarëve me të cilët u dënuan Lushtaku e Selimi ishin kredibile, mirë të strukturuara dhe logjike. Lajmin për dënimin e Lushtakut dhe Selimit nuk e pritën mirë familjarët e tyre. Të dënuarit kanë të drejtë ankese, ndërsa atyre do t'u llogaritet në dënim koha e qëndrimit në paraburgim.